Vllaznia e volejbollit meshkuj ka bërë një hap të gabuar teksa ka humbur në shtëpi me Partizanin 0-3 në ndeshje e vlefshme për gjysmëfinalen e Kupës së Shqipërisë. Sfida e luajtur në Qazim Dervishi ishte e para në këtë tur, ndërkohë që ndeshja e kthimit luhet në kryeqytet javën e ardhshme. Kuçeblu zhgënjej në setin e parë, duke humbur 16-25 përballë Partizanit, ndërkohë që pritej një vllaznie ndryshe në setin e dytë. Pikavarazhi zbret edhe më poshtë, nga 16-14, por ka edhe me keq, seti i tretë është edhe më i dobti, ku të besuarit Artan Kalas humbin 12-25 dhe gjithë ndeshjen 0-3. E gjitha kjo vjen në një moment kur skuadra përforcohet edhe me dy lojtarë të tjerë të huaj, duke quar në 4 numrin e tyre, në vend që forca e skuadrës të rritej më shumë nga ajo më parshmja, për ironi, ndole kundërta, duke zhgënjur në fush. Pas kësaj ndeshje, Artan Kalaja pranon paraqitjen e dobët të skuadrës së tij, ndërkohë që paralajmëron një vllazni ndryshe për ndeshjen e kthimit, duke mos përjashtuar edhe ndonjë surprizë në përmbysje të rezultatit. As pak e mirë, nuk jam fare i kënaqur me lojën, por unë them që kjo nuk është vllaznia. Kampionati është i gjatë, kemi edhe një ndeshje tjetër kupet, dhe javën tjetër ndeshjen e kthimit, unë mendoj që ne do të ndryshojmë shumë gjëra. Mundësinë për të ndryshuar kena, pavarësisht se sot jam i mërzitur, unë mendoj që skuadra që drejtoj ka për të pas lojë tjetër dhe rezultat tjetër. Me thënë drejtën do desha më tepër luftë kishte qenë, por skuadra jonë i zbatoi në mënyrë të shkëlqyeshme të gjitha detyrat e të gjitha veprimet e kundërshtarit. Kundërshtari ndoshta sot u ndodh i befasuar nga një Partizan i tillë, i kompletuar, i fortë dhe me shumë punë. Ne kemi një objektiv të qartë dhe objektivin e qartë do mundohemi ta përfundojmë deri në fund. Ndonë se kampionati është i gjatë, por kupa është e shkurtër.